në listë, domethënë, janë futbollista milionsh, janë futbollista adekuat, tamam për tash, domethënë, që janë të ftumë edhe që janë futbollista me, me renome që, domethënë, që pe marrëm shembull Muriqin, nuk muna me thonë që rastësisht është i dyti nëse s'gabojnë lista, po, domethënë në La Ligë. Domethënë tani shtoja kësaj që edhe krejt futbollista tjerë, s'ka ma Edhe kombëtare të krejt vogla. janë në vëzhgim edhe të kërkuar për afatin e verës. Pa tjetër, do më thonë, s'ka ma, s'ka ma kombëtare të vogla. Do më thonë, ai termi që ka qenë ma herët, tash, do më thonë, Slovakia nuk është kombëtare e vogël. Po. As Slovenia, do më thonë, as këto kejt tjera, do më thonë, ti mundesh me shku me lujt befason, të mund edhe mrena dhe jashtë, edhe thu, çka ndodhi? Kjo është pak a shumë, do më thonë, edhe ps- e, pjesa e, e trenerit, Franco Fodës, do më thonë që një trajner me përvojë të madhe, Krejt kjo është menaxhimi që e ka baj. Po. Do më thonë një menaxhim i super suksesshëm. Në këtë rast, prej ti nuk ka mësu veç lojtar, po ka mësu edhe Federata e Futbollit të Kosovës. Do më thonë edhe ata kanë pas prej kujt me.